Mëngjesi, faleminderit që më bashkuat edhe pse nuk isha njoftuar për live. Nuk është stërvitje live, do bëjmë stërvitje live patjetër. Sot ose nesër ndoshta, por sot nuk është stërvitje live tani. Do flasim pak për trajnimin, pse kam marrë shumë mesazhe në fakt që kërkojnë konfirmimin tim dhe të flasin drejt për drejt me mua. Janë shumë mesazhe, fatkeqësisht nuk më del koha t'ju përgjigjem të gjithve dhe prandaj nga që po rriten kërkesat e njerëzve për mua, unë jam vetëm një njeri edhe kam nevojë të ushqem, kam nevojë të kujdesem për vajzën, kam nevojë të zhvilloj veten, kam nevojë të flej gjumë dhe nuk kam mundësi. Dhe kam një vajzë e cila më ndihmon shumë, quhet Era, është bashkëpunëtore, është pjesë e skuadrës. Dhe ajo përgjigje është shumë e sjellshme, është shumë e komunikueshme, është shumë e sinqertë, është shumë e ndjehapur. Era me pak fjalë është dritë, i besoj shumë. Dhe kur i them që do ju flasësh njerëzve si unë, ndoshta ju flet më mirë se sa ju flas unë. Prandaj kam lënë një numër celulari aty që ju i shkruani në WhatsApp dhe flisni drejt për drejt me Erën. Është e njëjta gjë sikur flisni me mua. Ju jep informacione për kurset, çmimet edhe gjithçka tjetër. Doja ta sqaroja në fillim këtë. Mesazhet që unë marr janë të tipit që okay, unë fola me atë vajzën, jam dakord për gjithçka, po dua në fillim të flas me ty nëse më përshtatet kursi apo jo. Prandaj doja ta sqaroja se çfarë përmban kursi. Kam bërë dhe një video tjetër, po video e më parshme përmbante këto. Ja, po i përmbledh pak. Përmbante më sakt pikat, çfarë do bënim ne. Por tani që kursi i parë tashmë u bë, ishte një grup me 24 persona. Dhe për sa kohë doli me sukses i kaloj ato pritshmërit e mia, edhe të vajzave në fakt, mendoj që ta shikojmë në atë këndvështrim çfarë ishte pika me e fort gjatë grupit të parë. Çfarë ishte ajo pika me e dobët? Pra detyra me e vështirë që kërkon më shumë vëmendje nga ana ime. Dhe unë kam bërë shumë ndryshimet e kursi. Kam shtuar seancat, një seancë gjatë 2 orë e gjysëm, jo 1 orë. 2 orë deri në 2 orë e gjysëm. Në fillim, jam nisur me idenë që te ky kurs do ndihmonim dhe do ishte fokusi te personat që kanë ankth, te personat që kanë mendime negative, te personat që nuk menaxhojnë dot të themi ato ndjesitë jo të mira, te personat që kanë mungesë vetbesimi, te personat që kanë vështirësi për të ecur në karrierë ose të hapin një biznes, për personat që kanë harruar të duan veten, për personat që kanë ngecur në një martesë ose kanë një bllokim në aspektin seksual intim, të gjitha këto aspekte, për personat që kanë bllokimin ndaj parave, ndaj paras, çfarë bëjnë? Nuk më ecën, nuk kam para, pse nuk më ecën, të gjitha këto aspekte, gjithçka i kemi sqaruar. Por, vurare, që është më mirë të bazohem fix hap mbas hapi si e kalova unë. Sepse kur unë e kam provuar, unë e di tamam se çfarë do ndiej personi fix në atë moment, në atë fazë të kursit, edhe në atë fazë të zhvillimit personal. Pra gjithçka hap mbas hapi është bazuar të eksperienca ime. Do shta shumë nuk e din, dhe unë them eksperienca ime e marrë të mirë qënë, që shumica me njohin, unë e nisa këtë faqe Instagrami, si një formë frymëzimi për personat që kishin kaluar ankth dhe depresion, edhe që rregullime të ankthit. Thjesht ndjeja një dëshirë, mendova që kjo është gjëja e dur, do ta bëj dhe e bëra. Për asnjë moment nuk e mendoja që do kishte kaq shumë njerëz aty jashtë që kishin vuajtur të njëjtin gjë si unë, dhe ata njerëz po shtohen çdo ditë. Por nuk është thënë vetëm ankth depresion, po shtoheshin edhe njerëz që ishin të lumtur me gjithçka, kanë familje, kanë para, kanë biznes, por jam e bllokuar, nuk ndiej lumturi, nuk po i shijoj dot këto. Dhe papritur u shtuan kaq shumë njerëz, u bë një komunitet kaq i madh, edhe kemi bërë trajnime falas, kemi bërë live pa fund, kemi bërë live në 3 të mëngjesit në 1 janar, në ndryshimin e viteve, e kemi bërë 2 vite rresht, kemi bërë aktivitet fizik live, gjithçka, kemi qenë një komunitet, një grup. Dhe shumë njerëz më kërkonin si a dole ti konkretisht. Okej, unë e tregoja si. Por jo, konkretisht si a del, se unë e bëj këtë që thua ti, por unë tërhiqem se nuk funksionon. Dhe kuptova, okej, vërtet nuk funksionon, sepse janë vështirësitë e para, janë faza, gjithçka është fazë. Me thënë është faza e parë, e dytë, e tretë, e katërt, janë ato katër fazat, që e katërt e pastaj është vetëm përsëritje, përsëritje. Dhe e kuptova, po sikur unë ti bëj këto hapat konkret, sikur se janë.
Okej, që të bie këto hapat, duhet të kthehesh aty çka kishe përjetuar. Edhe unë kur tregoj historinë time, e tregoj si një film, sepse nuk kam ngarkesë emocionale. Nuk përjetoj me zhgënjime ose e keni vënë siç tregoj njerëzit që çka kam hequr unë, ta dini ju, e shkreta unë, edhe më ka rënë të fikët dhe atak paniku dhe jo, nuk e tregoj ashtu. Unë e shikoj dhe them, okej, më ka ndodhur kjo, kam përjetuar këtë në këtë moment, kjo gjë më ndihmoi ta menaxhoja. Kjo është pengesa, veprova në këtë lloj mënyre dhe i kalova pengesën, e tregoj si film, sepse nuk ka ngarkesë emocionale për mua. Madje ndonjëherë them është gjëja më e mirë që më ka ndodhur. Dhe e krijova këtë kurs, më vonë ja vura emrin kurs, edhe trajnim, sepse mendova është gjithë rruga ime, si e kalova unë. Dhe njerëzit po pyesin si e ke kaluar ti, okay, si e kalova unë, nuk të ndihmoj dot me një seancë, nuk të ndihmoj dot me një voice, 2 minuta apo 3 minuta, nuk të ndihmoj dot. Sepse unë e kalova për muaj të tërë punë me vete, por ato mënyrat, metodat e kam përmbledhur në 4 javë. Edhe në 4 javë nuk është se do flas, edhe do them për shembull, nuk e di. Megi, meqense sa po më shkruajti, Megi, ti do bësh këtë detyrë edhe do rregullohesh, do përmirësohesh. Jo. Unë sot ditë të hënë që kemi seancën, ty të jap mënyrat se si. Dhe ditën e martë në mëngjes, t'i jap detyrin të grupin në WhatsApp ose të grupin mbyllur këtu në Instagram dhe të them, Megi, sot detyra është kjo, detyrin e jap në grup, se kur si është në grup. Detyra jote sot për ju sot është kjo. Sot do hidhni hapin e parë që do të i kaloni frikën. Sot do bësh hapin e parë për biznesin. Normalisht do bëjmë planin vetë, të gjithë bashkë. Do ju tregoj unë se si të hidhni hapat. Por unë dua prova dhe ditën e mërkurë të them, Megi, dua provat me foto, ku janë? Pra, brënda këti kursi, asnjë njeri nuk del nga kursi pa dhënë prova konkrete që ka të i kaluar veten, frikën, ankthin, atakun e panikut, blokimin emocional seksual, si kurse kemi pasur raste, abuzime në fëmijëri. Dhe kanë akoma blokimi që unë nuk njifem do të me asnjë mashkull, po pa tjetër, se kja të blokimi brënda vetes që abuzuar në fëmijëri. Por pas ta e të i kaloj veten, edhe doli pa tjetër, për të njofur me një mashkull, se kjo është jeta. Pra të gjitha këto aspekte, dikush thoshte unë skam lek, pa pritur e kuptoj që unë jam e rrethuar me para, me lek, thjesht unë kisha krijuar bindjen te vetja. Pra për gjithë çka, unë jap detyra. Vërtet unë flas 2 orë, e gjysëm, do njërë orë 11 paca, të natës e kemi mbyllur, aq shumë kemi folë, okej, flas. Por nuk është e rëndësishme çfarë them unë, se ju këto i dini, e rëndësishme është ti më ke mua, unë të jap detyrën, dhe të dyja bashk, dorë për dore, e kryim detyrën, mi e provat, edhe kaq. I ke gjitha mjetet gati, mbas 4 jave, të vazhdosh të përmirësosh veten. Ky është kursi në të vërtetë, se shumë thonë, okej, po unë i di këto, jam shumë dakord, ka video, te kanali mi YouTube-it keni 210 video, diçka e tillë, do me thënë 210 video, falas, 210 video, unë kam fol aty, si që flas tani, energji, kohë, më ka ikë zëri, flasun aty. Unë këtë kohë dhe më të merja kafe që një film ose bëja një shëtitje. Unë flas, jap kohë, jap jetën ti me falas. Kush do e merë, kush nuk do justifikohet. Por kur dikush që do hapat konkret, si e ke bërti jona dhe unë jam ullur net pa gjumë, trajnime pa fund, se duhet dhe trajnime shkencore, nuk duhet vetëm si që themi ne që beso dhe do ndodhi, po mirë, po si ndodhë dhe truri jom, pse ndodhë, si veproj neuronet që ndodhë. Pra duhet dhe trajnime shkencore, që ta kuptojmë si ndodhë. Janë trajnime pa fund, investime dhe gjithë shka tjetër. Kështu që kursi, se më pyës e kursi jash me para, duhet të dim diçka. Unë flasë shumë hapur, unë jam njëri shumë i mirë, unë dihmoj, edhe kurset që bëjap edhe falas. Mua mi vjen keq për njerëzit, nëse kam tani këtë kafe dhe shikoj një aty një në rrugë që është në të ftohtë, unë ja jap, nuk e kam problem. Pi ujin, unë s'më gjen asnjë gjë. Por unë e respektoj kohën time dhe vlerat e mia. Se nëse ju shikonit Big Brotherin, unë punoja për ta bërë këtë kurs. Prandaj kursi sigurisht që është me pagesë, sepse është një kurs që ajo që unë jap e kthen jetën tënde përmbys. Por aty lart, kur kthehet jeta jote përmbys, ka lumturi pafund. Ky kurs të ndryshon jetën dhe këtë e them pa modesti dhe me shumë bindje. Nuk dua të bëj reklama, se reklamat kam 2 vite që i bëj me këto që kam dhënë falas, edhe me bashkëpunimet që kam bërë me ju, edhe me gjithë shka që kam bërë me gjithë shpirt. Reklamat i bën faqa ime Instagramit. Unë jam këtu të shpjegoj diçka më tej për kursin, që ta kuptoj dikush nëse është i duhur i për mua apo jo. Edhe t'ju them dhe në lidhje me erën, me bashkëpunëtoren time që flisni hapur.
Nuk ju leverdis çmimi era un kaq munde, flisni hapur, nuk ka problem. Një lloj sikur flisni me mua, un jam në kontakt të vazhdueshëm me erën, vazhdimisht gjatë gjithë kohës. Edhe un një jona jam dhe nuk do kem mundësi t'ju përgjigjem të gjithëve. Atëherë, era thot prita deri në natë, era më kishte zënë gjumi. Njëri jam jam ndodhi në zuri gjumi, shpejt e shpejt 5 minuta bëra kafen, vendosa pak muzikë, më zgjoja muzika dhe ja jam këtu live tani. Edhe kafën e kam bërë me filxhanin e burrit. Se kisha të larë filxhanin tim. Atëherë, Teuta e dashur, jam shumë e lumtur që e ke ndjekur gjithë trajnimin, jam shumë e lumtur dhe kur e di që ju ka ndihmuar. Atëherë, pyetje keni? A frika, dikush më thot ergysi, më thot si largohet frika dhe stresi, ankthi, depresioni, thot. Prandaj, shiko, o ergys, ndodhë diçka, largohen pa tjetër që largohen. Edhe nuk është se unë bëjnë do një formullë magjike, këshu, unë të largoj të ankthi, largoh nga ergysi, largoh stresi, nuk ka magji. Unë ty të tregoj hapat si ti bësh dhe kur ti ke një pengesë, aty unë të tregoj që a pengesa është normale ergys. Dhe tani do shtojmë pak atë dozën e forcës së vullnetit, që është një muskul në të vërtetë dhe duhet ta stërvisim. Pra unë këto të tregoj mënyrat. Që të largosh frikën, stresin, ankthin, nëse nuk e ke mundësinë ekonomike, mund të ndjekësh trajnimin 30 ditë në YouTube. Nëse ti e ke mundësinë ekonomike dhe thua unë do investoj diçka të mirë te vetja, unë të sugjeroj këtë kurs që mos të shkosh. E ke parasysh, shiten shumë gjëra sot. Bëj diçka konkrete nga një njerëz që e ka kaluar vet, edhe unë e di. Unë nuk të flas dot për meditimin me bindje. Nuk dua të gënjej njerëz, por për vizualizimin, për ankthin, depresionin, vetbesimin, bllokimet emocionale të flas me shumë bindje. Të hapësh një biznes nga minusi të flas me shumë bindje. Të heqësh bllokimet që ke për parat, të flas me shumë bindje. Edhe një nga personat që më kanë ndihmuar në fakt, edhe dhe u preka shumë, edhe pse jam e lumtur që jetova në këtë epokë që pata mundësinë të merja nga mësimet e tij, ishte Bob Proctor dhe dje u largua nga jeta. Ka dhënë shumë për njerëzit dhe prandaj dhe u preka e përjetova shumë, sepse unë diplomat e fitnessit që kam i kam nga ai njeri. Do e sqaroj se ju mendoni se mi ka dhënë ai falas, po do e sqaroj si. Donjëherë është më mirë tjetër të jep një fjalë, një informacion, se sa të japi para. Këtë duhet të arrim të kuptojmë. E kam shpjeguar edhe në trajnimin nga zero në hero, e kam shpjeguar edhe në një live tjetër. Doja të bëja diploma, të merja diploma, të diplomohesha për fitness, sepse doja të isha profesioniste në të gjitha aspektet, edhe të isha e bindur çfarë po bëja me njerëzit. Nadiana e di edhe unë preka shumë edhe shumë më ka mësuar ai njeri. Edhe një mbrëmje, po shikoja një seminar të Bob Proctor, aq njëri zemërgjëre kishte dhënë fala, siç po bëj unë tani një video, se siç bëra unë dje në mëngjes, par dje në mëngjes, kur ishte ajo video seminar që bëm, herët në mëngjes, si zgjati një orë. Pra, kishte bërë dhe ajo një seminar dhe unë isha pjesë e seminarit. Do me thënë, nuk kisha mundësin ekonomike, por nuk thoja sa njerës të poshtër, shiko kjo e shet me lek, po normali që do e shesi me lek. Ama i ti jep edhe falas, unë përfitoja të falas. E mora seminarin, po e bëja, isha shumë e lumtur, disa gjëra nuk i kuptoja, kam qenë një programim të thellë, nuk isha në këtë lloj energjie, nuk isha punuar kaq shumë me veten, disa gjëra si kuptoja, mbaja mend që ndonjëherë thoja ka kollaj ku të flasi, por edhe pse nuk i kuptoja një fjalë, më ngeli në mendje një fjali. Ai thoshte, nëse diçka e do vërtet me gjithë shpirt, po ta ndihesh në qenien tënde, universi do të të sjelli paratë. Mendimi im në ato momente, e ka kollaj të flasi ky. Ku do mi sjelli paratë universi? Me një rrogë, ne? Me një fëmijë të vogël, si do mi sjelli universi paratë? Kështu mendova unë. Por që më ngeli në mendje ajo, u regjistrua te nënvet dia ime dhe më ngacmonte çdo ditë nga pak. Derisa bashkë me Edin, kjo është kur jeni një nivel energjie me personin që kanë në krah, edhe burojnë ato ide, shumë tituj, projektesh, mi ka dhënë Edi, ishin idet e ti, më falni, sepse kur jeni një nivel energjie rrjedh, buron natyrshëm, edhe dolëm në konkluzionin që universi kishte vendosur të na sillte paratë për të diplomuar një shumë shumë e madhe, po një shumë shumë e madhe, për të diplomuar unë dhe Edi, të dy bashkë ishte wow, na i dha universi paratë në përmjet një kredije, por ne e kishim të blokuar këtu dhe themi nuk kemi, nuk kemi, nuk kemi, kur ti nuk, kur thua ti unë nuk kam, normal që nuk do kesh.
Por kur e heq atë perden e errët dhe e hap mendjen edhe lejon të vinë informacionet, ti e kupton që okay, ekzistojnë mundësitë, unë duhet të heq bllokimet, duhet të heq fjalën turp, duhet të heq fjalën frik, duhet të heq fjalën nuk kam dhe do them kam, është oqean, pa limite. Edhe sigurisht që do i marrësh këto mundësi, do përfitosh. E morëm kredin, mirë e bukur, ja ku jemi me diploma. Dhe jam shumë mirë njëse Bob Proctor, e thashe edhe dje, i thashe edhe diplomat e kemi nga ky njeri. Nëse ti e do vërtet diçka me gjithë shpirt, universi të sjell parat. Dhe unë me këtë parim heci në jetë. Më shtuar ankthi para ciklit, e dashur janë hormonet, është luhati hormonale para ciklit, mos u kapni kot. Mos u kapni me këto para ciklit, jo kam ankth, është mëse normale. Nëse ke një dhimbje koke të lehtë, nëse ke një dhimbje nga cikli, nuk është ankth. Është një dhimbje biologjike, fiziologjike, kështu funksionojmë ne, trupi biologjik i njeriut, kështu që Nadia, ajo është shumë e vërtet. Është shumë e vërtet. Momenti që ti fokusohesh te vetja, edhe thua çfarë do marrun tani? Çfarë më nevojitet mua që ta përmirësoj veten? Edhe jam unë përgjegjëse. Nëse nuk e marr e kam unë faj. Nuk e ka faj askush aty jashtë. Së fundi ana Diana ka 3 fëmijë, do ju shej. Do e shesi librin, do e shesi produktet e saj, kurse gjëra trajnime, seancat. Normal që do i shesi se ana Diana ta arri aty ku është dhe jo ana ta arri këtu ku është. Ne edhim çfarë kemi hequr, por nuk të kupton njeri kur nuk e ka kaluar vetë. Por gjithmonë unë mendoj që jemi njerëz, edhe ajo që do ngelet, nëse unë largohem nga kjo jetë, kur të vi dita që do largohem, nuk kem kurset me pagesë. Se do ngelen aty, s'do diti japi askush se unë diti jap, ti transmetoj të njerëzit. Por janë ato videot që unë kam dhënë falas. Ato ngele për gjithë jetën aty për njerëzit, për ju dhe për ata që do vinë më mbrapa. Prandaj gjithmonë japim, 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 dhe unë nuk kursehem kur jap. Por e dua veten time, i dua pushimet, e dua vajzën të rritet e lumtur, kështu që janë të kurset me pagesë. Atëherë, kush interesohet për kursin, këtu keni shumë informacione për çfarë të ndihmon. Historinë time shumica e din. Kush jam unë shumica e din. Mënyrën se si unë punoj shumica e din. Unë nuk di të gënjej. Nëse më thuat të ndihmoj për meditimin, ky kurs nuk të ndihmon. Edhe pse një surprizë javën e katërt e kursit e kemi me meditimin, e kemi një surprizë të bukur. Prap, ky kurs të ndihmon të vizualizosh diçka reale, e përjeton çdo qelizë tënde. Të ndihmon të hapësh biznesin tënd kur ti thua kam të pamundur, nuk e hap dot. Të ndihmon për gjithçka. Kështu që ata që interesohen, mund të shkruajnë te numri i celularit që është te profili im, do kontaktojnë me erën. Kush e ka shumë të sikletshme, do pa tjetër mua më shkruani, por do vënoj shumë përgjigje. Edhe, me qëse po flisnim, për që të japim, të japim, të japim. Kursi është me 50% ulje. Për personat që do regjistrohen sot, nesër, deri të hënën maksimumi, deri në datën 7. Kursi është me 50% ulje. Kam parë një video dje nga Bob Proctor, ka qenë te Luisi te një podcast që unë e një ndjek, dhe ka pyetur Luisi, The School of Greatness quhet podcasti, dhe e pyeti Bob Proctor dhe i tha: "Në kur ti të largohesh nga kjo jetë, dhe do të duhet supozohet diçka në mënyrë figurative, do duhet të marrësh gjithçka me vete, çfarë ke dhënë, çdo leksion, çdo fjalë, dhe do duhet të lësh vetëm 3 fjalë. Cilat janë ato?" E para ishte jeto në të tashmen, jeto momentin. E dyta ishte ndije i mirënjohje. Dhe e treta ishte jep. Jep. Sepse kur ti jep, merr ti më shumë se sa i personi që ti i ke dhënë. Prandaj unë sot vendos ta bëj me 50% ulje kursin nga zero në hero. Sot, nesër, pas nesër. Ditët e tjera vazhdon çmimi normal, por këto 3 ditë për personat që intereson është me 50% ulje do kalojnë te Do kalojnë të era, të flasin me erën. Ariola e dashur, po, fatkeqësisht ka ndruar jetë, por kalon shumë brapa. Prandaj themi, pse vendosa këtë këngën, që do ta vendos edhe tani që ta mbyllim pa klavin me energji të mirë. Do ikim të gjithë një ditë, por çfarë lëm brapa? Stresin, ankthin, shqetësimin, apo atë guximin që hapëm biznesin ton, apo atë guximin që njohëm dikë, krijuam një familje, një martesë, diçka, apo atë guximin që shkuam me pushime, apo atë guximin që ta bëjmë një video, të pëlqen të bësh këtë që bëj unë, bëje, nuk ka rëndësi që po e bëj unë, kam mjaftueshëm për të gjithë. Çfarë do marrim me vete? Asnjë gjë, po çfarë do lëm këtu? Energjia e mirë ajo ngelet. Kur vdes dikush të këqijat e harrojmë,
Gjëja e mirë, prandaj të bëj mirë, të lëm sa më shumë. Atëherë, çmimi, kush interesohet për çmimin, kaloni te numri celularit te Era. E keni shumë kollaj, siç më shkruani mua këtu sa është çmimi, futeni në WhatsApp sa është çmimi, mos përtoni. E keni gati aty, një mesazh, ma bëni mua këtu e bëni dhe aty e njëjta gjë. Atëherë, kush ka nevojë komunikoni te numri celularit, flisni me Erën. Unë nuk kam mundësi të flas me të gjithë, ju dua shumë të gjithëve. Mua më duhet ikit mere me vajzën tani, nuk ka mundësi. E mbylli me energji të mirë, faleminderit që ishit me mua, dëgjoj pak muzikë, kënaqemi pak, edhe do shihemi në live-et e radhës.